Unë quhem Nora Takaka. Ajo ishte një këngëtare që performonte në dasma, Por kjo dasmë ishte ndryshe nga të tjerat. Le ta dëgjojmë historinë e saj nga fjalët e saj. Emri im është Nora dhe 25 vjet më parë, unë dikur isha një nga këngëtarët më të famshëm të dasmave në vendin tim. Më thërrisnin gjithë kohës familjet më të pasura për të kënduar në dasmën e tyre. U bëra shumë i pasur dhe fama ime u rrit. Derisa një ditë ishte java jom e pushimit me ekipin tim, por pa prit masëra telefoni dhe e ngrita unë. Ishte një grua që kishte një zë të çuditshëm. Agjo më kërkoi të shkoja të këndoja në dasmën e vajzës së saj, po atlat. Isha gati të refuzoja sepse ishta xhava ime e pushimit, por ajo tha, do të paguaj 2 fishim. E çmimit më pyet ti, dhe duke parë shumën e madhe të parave që do të fitoja, pranova me njëherë. Prandaj, ajo më dha adresën dhe e mbylli telefonin. A thira të gjithë ekipin tim për t'i bindur. Ata gjithashtu donin të pushonin, kështu që fillimisht hezituan. Por, pasi dëgjuan për shumën e parave që do të fitonim, edhe ata pranuan. Dhe morëm makinën dhe u nisëm natën. Gjatë gjithë udhëtimit, ndjeva një ndjesi të çuditshme në zemër, por unë nuk thash asgjë, dhe adresa ishte shumë e çuditshme. Duket sikur ishte në mes të asgjës, kështu që e patëm të vështirë të gjenim rrugën. Por më në fund arritëm të arrinim atje. Por sa po mritëm, shumë njerëz jashtë. Muzika ishte e lartë dhe shtëpia ishte e madhe. Dolëm jashtë dhe hym në shtëpi. Njerëzit atje ishin veshur në një mënyrë të çuditshme, dhe gruaja që fori, një person erdhi të më priste në telefon, dhe e njoha menjëherë zërin e saj. Ajo na priti mje, por kur ajo më puthi në faqe, vura re se lëkura e saj ishte fort si një gur, dhe rrobat e saj ishin gjithashtu të çuditshme. Vazhdoja të përpiqesha ta injoroja ndjesinë e çuditshme brenda meje. Pastaj na tregoi dhomën tonë ku mund të ndërroheshim dhe të pushonim. Dhe përgatituni për të performuar. U bëm gati dhe shkuam për të performuar. Dhe sa po fillova të këndoja gjithnjë, e më shumë, njerëzit erdhën. Ata filluan të kërcenin në një mënyrë aq të çuditshme sa më pushtoi frika, por nuk e lash të dukej. Unë vazhdoja të firmosja dhe ekipi im vazhdonte të performonte derisa një nga vajzat e ekipit tim i ra të fikët dhe ra për tokë. Dhe kur po bëhesha gati të pyesja se çfarë kishte ndodhur, një mashkull nga ekipi im po shikonte i tronditur. Atëherë ndoqa drejtimin e shikimit të tij dhe pash njerëzit që po kërcenin. Ata filluan të kërcejnë dhe bëmat i tajir nuk ishin bëma njerëzore. Ato ishin bëma të dhive të kafshna, dhe fillova të dridhesha. E digja që nëse do të tregonim frikën ton, ata nuk do të na linin të shkonjo. Kështu që qëndrova i fort dhe i thash ekipit tim të vepronte normalisht. U thash të vazhdonin nëse donin të largoheshim nga ky vend. Pra, pavarësisht frikës së tyre, të gjithë ranë dakord, duke e ditur se ishte e vetmja zgjedhje që kishëm. Me të vënë re vajzën e ekipit tim që i ra të fikët, njëri prej tyre erdhi. Mua dhe më pyeti, çfarë ndodhi? Unë përpoqja ta përmbaja frikën. Tajm dërsa e shikola. Duke shikuar në sy, u përgjigja, asgjë, është vetëm lodhja. Ajo thjesht duhet të pushoj pat. Dhe shkuam në dhomën tonë të pushimit, dhe e mbajtëm vajzën në krah. Pasi hyra në dhomën e pushimit, vajza nga ekipi im më në fund u zgjua dhe bërtiti. Agjo tha, a i ke parë bëmët? I tira, çfarë janë ato? Dhe u thash të gjithëve. Pash atë që pat të gjithë lu, por duhet të vazhdojmë të performojmë. Normalisht, nëse duam të ikim që këtej shterit. Pra, mos trego asgjë. Pavarësisht se çfarë sheh.
Mendoj se erdhëm në dasmën e gjindve. Dhe Faxar Adan është pas 2 orësh. Pra, le të presim deri atëherë. Dhe të gjithë ranë dakord. U kthyem në skenë dhe performuam. Po bëja çmos të këndoja normalisht. Dhe performuam këngë pas kënde. Derisa filluan të silleshin si të çmendur, duke bërë valle dhe zhurma të çuditshme. Dhe kur kërcyen përsëri, bëmat e tyre ishin të njëjtat bëma, të frikshme të vive. Një nga antarët e ekipit tim bërtiti. Nga frika dhe të gjithë u kthyen, të na shikonte. Dhe unë ngriva, e thira Allahun dhe I. Kërkova të më shpëtonte. Dhe nëse do ta bënte, unë nuk do të këndoja më kur. Menjëherë dëgjova gjën më të bukur, ndonjëherë namazin e sabahut Adanin. Dhe papritmas, dritat u fikën. Dhe të gjithë u zhduken. Kështu që me ekipin tim mblodhëm, plaçkat tona dhe vrapuam. Duhet ta kisha ditur se çfarë. Isin ato në atë moment. Arrita atje dhe pash shtëpinë e çuditshme dhe njerëz të çuditshëm përreth saj. Duhet t'i kisha besuar ndjenjës sime. Ose kur gruaja që më puthi në farqe, fytyra e saj ishte e fortë sigur, që nuk është as pak njerëzore. Ose kur tërhiqeshin nga muzika, dhe një zë më përshpëriste në ves. Vazhdo, më pëlqen shumë muzika jote. Mos ndalo së kënduari. Ose kur na treguan dhomën tonë të pushimit, që dukej sikur askush nuk ishte hyrë aty. Që prej 100 vjetësh, duke gjykuar nga shtrati I vjetër, pluhuri kudo dhe era. Por unë prap nuk doja ta besoja, derisa sytë e mi vunë në këmbët e tyre. Vrapuam së më shpejt që mundëm, derisa pam një burr duke ecur dhe ai na shikoi me vëmendje. Ne e ngulëm syt nga ana tjetër. Ai mendonte se ne ishim gjin, dhe ne mendonim se ai ishte gjin derisa tha, "Çfarë po bëni ju djema në këtë? Shtëpi të vjetër e të bollshme?" Nuk e kuptova për çfarë fliste, derisa u ktheva dhe pash që shtëpia moderne plot me drita ku hym më parë tani ishte një shtëpi e vjetër në rënoja. Kështu që I treguam burreq. Në të vërtet, kjo shtëpi është braktisur. Prej 100 vjetësh dhe dihet se banohet nga gjindët, që nga ajo ditë nuk e lash më namazin. Tim dhe shkova të kryeja umrën dhe haxhin. Nuk këndova më kur dhe I kalova ditët duke adhuruar Allahun. Kur mendoj për atë që ndodhi atë natë, më bëri të kuptoj sa I pavetëdijshëm isha dhe gjamirnjohës që më ndryshoi jetën dhe më lejoi ta gjej përsëri Allahun. Alhamdulillah.